Sot mbahet edhe referendumi i thirrur nga Kuvendi 11 Dhjetorit nga zoti Sali Berisha. Ne sot do diskutojmë për këtë në studio me zotin Bislim Ahmetaj, që është kreu i lëvizjes Dhjetorit 90. Përshëndetje dhe mirëseerdhje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Shpresoj që të ndihmojmë sadopak në sqarimin e opinionit publik për këtë estradën që po zhvillohet sot në Pallatin e Kongreseve. Patjetër, shumë zhvillim. Në këtë anti-Kuvend, ky është anti-Kuvend dhe mua më sjell ndërmend Kongresin e 10 të Partisë Punës së Shqipërisë që hoqi një emër, domethënë nga Partia e Punës së Shqipërisë, u bë Partia Socialiste e Shqipërisë. Pashë në këtë kuvend, domethënë më as sa kam pas mundësi ta ndjek sepse kam qenë në lëvizje, domethënë s'kam qenë në kontakt me televizorin gjithkohës. Pashë në këtë kuvend, domethënë që Basha po mundohet të lajë fytyrën me të kaluarën e lavdishme të Partisë Demokratike. Tre diskutantët e parë ishin pjesë e lëvizjes studentore, pavarësisht se të paangazhuar politikisht përveç zonjës Sakja, ajo është angazhuar politikisht, dy të tjerë që janë të angazhuar në Partinë Demokratike prej vitesh, njëri është i angazhuar në Partinë e Shpëtim Idrizit, tjetëri është totalisht i paangazhuar që nga viti 2009 dhe sot, por donë të lajë fytyrën e vetë të bërë pisë për gjatë tyre 8 viteve me kontributin e dhjetorit 90. Donë të japë një imazh Partisë Demokratike që ajo është partia e vazhdimësisë. Në fakt, dy prej tyre që i përmenda nuk janë pjesë e Partisë Demokratike prej vitesh. Kontribuojnë ose në shpinë e vetë, ose në partitë të tjera politike. Pashë në këtë kuvend me figurë shumë bashkëpunëtorë të sigurimit të shtetit, të cilët domethënë përjetës vërtetës domethënë kanë vegetuar për gjatë gjithë kohës në Partinë Demokratike, herë në pozicione të larta, herë në pozicione të ulta, herë jashtë Partisë Demokratike, shumë herë jashtë Partisë Demokratike. Do të thotë domethënë që është Kongresi i 10 i Partisë Punës së Shqipërisë ose anti-Kuvendi i datës 11 dhjetor, e cila ishte ngjarja politike më e rëndësishme e madhe partive politike jo vetëm në Shqipëri. Jo vetëm në Shqipëri e theksoj, nuk ka pas një ngjarje politike më transparente, më të qartë, më të sigurt dhe më përfaqësuese se Kuvendi i 11 dhjetorit. Sot, një nga gënjeshtrat më të mëdha e ma që Lulzim Basha kishte vu në gojën e Mingjanës ishte 5.004 delegat. Kjo është një gënjeshtrat që absolutisht as vetëm një mashtrus që si Lulvula mund të abesoje. Nuk ka kënd në botë që e beson që ishin 5.004 delegat në atë ambient fizik, i cili është sot ishte i përshtatur për 1.800 delegat, për shkak se ishte zhvendos skena për imituar skenën e Kuvendit të 11 dhjetorit dhe ishin përjashtuar rreth 200 vendet e para mundësisë për të ulur. Domethënë nga 2.200 numri kishte rënë në 2.000 dhe u deklaruan me domethënë gënjeshtra më e madhe e anti-Kuvendit të 11 dhjetorit nga Lulzim Basha ose Lulzim Vula u vu në gojen e Jemingjanës, i cili don të laj me katët që ka bërë në 13 korrik, kur ka shpallë një rezultat krejtësisht të falsifikuar të zgjedhjes së Lulzim Bashës me 83% të votave. Unë në atë kuvend kam qenë përfaqësues i zonjës Hargjë në komisionin e zgjedhjeve dhe kam parë një masakër zgjedhore të madh që kur s'ka guxuar ta bëjë Partia Socialiste në rezultatet e mëdha. Në zgjedhjet e 25 prillit nuk ka qenë një masakër zgjedhore në kutitë e votimit, siç e kanë cilësuar edhe OSBE-ja edhe Këshilli i Evropës para dy ditësh, por edhe OSBE-ja edhe vëzhguesit vendor dhe të huaj që brenda kutive të votimit me 25 prill, nuk ka pas masakër zgjedhore. Intimidimi dhe vjedhja e votave ka ndodhur jashtë saj. Dhe e kemi thënë edhe në vende të tjera, domethënë çfarë është përdorur, në paratë e kompensimit për tërmetin, banda, gjithçka tjetër, por asnjëherë në kutinë e votimit. Apo thoni që është gënjeshtër ajo? Është ky 5.004 është një nga gënjeshtrat më të mëdha e madhe që kam dëgjuar nga goja e Lulzim Bashë, me të cilën jemi mësuar, domethënë që ai është gënjeshtër në mënyrë. Absolute, absolute, domethënë këtë mund ta vërtetoj çdo njeri i thjesht në këtë vend, domethënë është shumë e thjeshtë për ta vërtetuar. Ndërsa nga ana tjetër po ndodh që edhe ju e keni transmetuar, televizionet tjera kanë transmetuar, po ndodh një votim kombëtar i antarësisë Partisë Demokratike me një rregullsi absolute,
në nënvëzhgimin absolut të kamerave. Keni votuar ju sot për referendum? Kam votuar rrethorës 9 dhe në momentin që kam votuar unë, në cilë fotografi dhe ma, ishin rreth 30 veta në qënë në unë votoj të kënjësia nëmër 1, duhanë të dega nëmër 1, deri tani që u shkputa nga jo, dhe ma, kishin votuar rreth 350 veta, që do të thotë, dhe më thanë, në vitin, në korik, kanë votuar 413 veta, jo për Bashën, po kanë marrë pjesë në votim 413 veta. Dhe i tani, para një orë e gjysëm, kishin votuar 350 veta. Do të thotë më anë që numri të votuësve do të akaloj numrin 400, si prognoz, dhe sigurisht janë vota për shkarkimin e Lulzim Bashës. Çfarë pritet nga ky referendum? Përveç pikërisht të diet çështja kryesore, shkarkimi i zotit Basha që është aktualisht në krye të PD-s. Pritet edhe inventarizimi i Partisë Demokratike. Demokracia është numra. Demokracia nuk është shprehje më e lartë e lirisë e demokracisë, por është numra. Dhe shumica e shqiptarëve që kanë pranuar të jenë anëtarë të Partisë Demokratike, sot kanë zgjedhur referendumin. Dhe po marrin pjesë në mënyrë masive në të 76 degët, si jam i sakt me numra, por marrin pjesë masivisht në referendum për ratifikimin e vendimit të kuvendit të 11 dhjetorit, pra për shkarkimin e Lulzim Bashës nga funksioni i zgjedhur me vota të antarësisë në 13 korrik. Kjo është edhe faza e fundit që konsolidon parimsin dhe rikëthen votën e lirë tek antarësia. E rikëthen Partinë Demokratike tek antarësia e vetë. Rikëthen votën e lirë që ka vite, që përhes vërtetës nuk është përdorë mas një instrument në Partinë Demokratike. Gjithë shka e zgjedhur, është në gjashme me atë që bënë Partinë Socialiste. Ti e sekretari përgjishëm, për shemë nga zbardhe. Ti e sekretari organizativ, pa vota, pa e zë. Si që pashë edhe, për fatë keqë dhe manë pëndiqja drejt për drejt në studion të uaj, ndryshime statutore. Kuvendi i 11 dhjetorit, soli bërë ndryshime statutore. Një nga ndryshime statutore ishte pranimi i grupimit dhjetorë 90 si organizatë partnere. Sot, në të neni 58, shoqata Bardhi Basha, me bashkëpunëtorët dhe sigurimit qytetit, kishin shtuar një nën, aliansa qytetare. Aja është një, aliansa qytetare janë votusit e këti vende. Dhe më dhanë, kur të futet në statut, një organizat pa form, pa emër, pa emërtes, ku shi pengon, dhe më dhanë, intelektuale që t'jenë pjesë e Partisë Demokratike? Unë për të garantoj që brenda grupimit dhjetor 90 ka intelektual që kryesin e soqme të Lulzim Bashës e peshojnë në majet gishtit, qoftë nga aktiviteti akademik, qoftë nga përkushtimi për demokracin, qoftë edhe për nga vlerat intelektuale që peshojnë në fushat të caktuar të ekonomisat, të sociologjisat, të industrisat, të sipërmarrjeve, dhe diçka e tjetër. Pra ajo është një bivendosje, sepse unë nuk i them kod anti-Kuvend. Është një bivendosje e ndryshimeve statutore që psoj statuti në datën 11 dhjetor. Por, i rikëthejmë dhe jera ati manipulimi. Ju, jini media, për momente për gëzore në status lirije që si askush media tjetër. Nga që jini në dy zjarë, dhe bëhen në zjarën e asaj që jini gjojat media në konservim. Por, stafi juaj po bën një pun që s'po e bën askush. Shof që shumë televizionë për shkak të pronarëve mundohen të majanën e tyre. Dikush ekstremisht djathas, dikush ekstremisht majtas, por ju, në këtë status që keni sot, po mani një qendrim... E krymë e përgjeshëmëri gjithmonë. Shumë të përgjeshëm dhe i besoj edhe asaj që thoni ju, po nga një herë dhe mëdhan nga presjoni i pronarëve bjen viktim, që ofta i djatha, po që ofta i majtë. Nësa ju i një status pozitiv dhe po e përcili me shumë transparencë, qoftë punimet e kuvendit farës të soqëm, qoftë transmitimit që po bëhen në përrejthe për votimin në përqana votimin. Në rejthe vazhdojnë votimin, do pritet kështu pas disa orës dhe përfundimi i gjitha dhe mbledhja votave. Qëfar do të ndodhë pas këti votimi? Kemi parasysh që Partia Demokratike tani nga zoti Lulzim Basha e quan i legjitim kuvendin e 11 dhjetorit, ashtu si dhe zoti Berisha këtë kuvend që mbajtë sot. Çfarë do ndodhë? Dëgjova një pjesë të diskutimit ose të asaj, dhe më dhënë të asaj, duat të them një fjalë, po së them do të asaj orgazme,
që kishte Lulzim Basha sot në kuvendin e thirrur prej tij. Domethënë më erdhi keq për të, sepse në çdo 3-4 fjali domethënë nga shërehej, çirrej dhe nuk sillte asnjë mesazh. Domethënë kushdo që e ka dëgjuar përmbajtje s'kishte. U mundua të sqaroj diçka domethënë që ka filluar se tash më si ka shkëlqyer matematik, ka filluar të merret me gjeografi. Dhe ka disa kohë që sqaron trekëndshën e Bermudas. Nuk e kam fare dyshim të madh që numri i anëtarëve të Partisë Demokratike sot në referendum do jetë numri më i lartë i pjesëmarrjes së tyre ndonjëherë në historinë e Partisë Demokratike. Jam krejtësisht i sigurt. Dhe kjo jo shumë për entuziazmin, shpresën apo besimin që kanë gjallë foltorja doktor Berishës, se sa për një shkarkim të energjive negative të akumuluara kundër Lulzim Bashës. Ka të paktën muaj që u thotë hajna antarëve më thjesht Partisë Demokratike, të cilët mund të jetojnë me ndihmë sociale. Por edhe mua që jam në këtë studio dhe garantoj çdo njeri në këtë vend dhe kudo në botë që kurrë s'kam futur dorën në xhepin e prave publike, po as kujt tjetër. Dhe ai që është një nga shembujt më të rëndë të korrupsionit në këtë vend, që nuk është përgjigjur drejtësisë kurrë, që është me një mal akuzash për korrupsion, ai ka gojë dhe u thot hajna demokratëve të lirë, demokratëve të thjesht. Dhe kjo është edhe një prej arsyeve që e ka rritur fluksin sot. U thot gorilla, u thot lum, u thot me etiketimet e një njeriu ordiner, e një njeriu domthonjë që s'din çfarë flet, e një njeriu që është sfazuar dhe ta nis atje ku e lam bisedën që pasi mbaroi shkëlqeu në matematik me numrat, pasi e shpartalloi Partinë Demokratike, pasi përsëriti disa humbje radhaze, ka filluar të merret me gjeometri. Ky njeri që keni në studio sot, para 4 vitesh, në një studio të ngjashme me tujen, por edhe një takim të partive politike jo parlamentare, ka thënë, stol e kam thënë me thjeshtën, se i pyti sot delegatet, a ja kuptoni ju që do të thotë trekëndshi i Bermudës? Dhe za, unë e kam thënë me thjeshtë, stoli që të rri në këmbë, do tre këmbë, të pak të në tre këmbë. Dhe njëra prej këmbëve duhet shembu që të bijen dy tjerat. Ato tre këmbë në atë kohë kanë qenë Ilir Meta, Edi Rama dhe Lulzim Basha. Dhe më është bërë pyetja drejt për drejt, po cilin do një dërzënje? Ate që është me e thjeshtë, ata janë tre bashkë, ishin tre bashkë. Në atë kohë, para 4 vitesh ka qenë të tre bashkë. Ajo që është me e thjeshtë, për mendimin tim, më është dukur mua Lulzim Basha. Se binde Lulzim Basha forcoi Partia Demokratike, se ajo këmbë e ka mbajtur në pushtet Edi Ramën. Ajo këmbë vazhdon të japë edhe sot energji Edi Ramës. Unë e shpreh thjesht dhe stolin e dinë gjithë shqiptarët. Trekëndshën e Bermudës ka filluar ta mësojë ky që ka filluar me mësu gjeografi. Dhe unë e garantoj jo atë, por shumicën e atyre që na ndjekin sot, që sapo të bjerë Lulzim Basha ka për të rilind një opozit e vërtetë në këtë vend, sepse janë qindra mijë shqiptarët që e duan opozitën një herë më parë për të cilë ndryshimin. Edi Rama do kishte rënë më kohë, mos kishte pas patrisë ose këmbë të tretë pikërisht Lulzim Bashën. Qartë, ju po hidhni një test të tillë, por kujtojmë që këtu kemi një përplasje siç e thash në mënyrën se si i quajnë kuvendet e njëri tjetrit. Çështja do shkojë në gjykatë. A keni besim juve te drejtësia? Përplasja merr fond sot. Domethënë në një parti politike s'mund të jesh pronar ti sepse e shpall veten kryetar. Si do marrë fund? Po, merr fond sot sepse anëtarësia me referendum përcakton se kush do të e shkarkon kryetarin me votë. Dhe janë anëtarët e Partisë Demokratike që vendosen. Gjykata është proces, është procedurë. Dhe në ato 5.004 delegatë të tina që janë nul, ato 5.004 delegatë të rem, e përsëris të rem e prodhuar nga Lulzim Basha e ven në gojën e Mingjanës, e përsëris prapë, janë totalisht nul mas kuvendit të 11 dhjetorit. Sepse kuvendit umblodh, e kam bledh jo një treta e delegatëve, por 2/3 të delegatëve e kanë mbledhë dhe kanë marrë vendimet me 11 dhjetor. Sot është akti i fundit i atij vendimi i 11 dhjetorit që me qenë se Basha kishte prodhuar një kongres kinez me 7000 delegatë, kishte prodhuar një megalomani një antar në votë, u votua sot për të mos qenë më pjesë e drejtimit të Partisë Demokratike. Pra në aspektin e statutit, në aspektin moral, Lulzim Basha dhe shoqata e tina janë falimentuar. Gjykata, për fatë të mirë, tek kuvendi i Partisë Demokratike, ka një
aplikacion të delegatëve. Një aplikacion ku se cili prej delegatëve dhe eksperti që e ka prodhuar, eksperti që mund thrasë gjykata, mund të vërtetoj që kanë qenë delegatët, ata që kanë qenë pjesë e ati numërimit elektronik. Çdo njeri që kishte një mandat delegati, aplikonte në qip dhe emri tina është në serverin e aplikacionit. Gjykata ka gjenë më thjeshtë e ma që ta vërtetoj. Cila do gjykata? Gjykata sa do kokëfor tjetë, sa do administruar, po them, nga aje nga ky, kur për para ekspertizës dërzohet. Ajo, në qovë se ka dënime, për shumë mund dënojnë një vit e jo 6 vjet, për falsifikim, që është mund dënojnë lullin, për shumë me gjobë, për kalzim të rem të atyre delegatëve që aji ka shpi fërsat. Po nëse gjykata e rëzon vendimin për kuvendin e 11 dhjetorit, juve do e pranoni? Shiko, gjykata s'mund të rëzojë, më spaj, por Partia Demokratike është e antarëve dhe Partia Demokratike që nga ditë e hanë do të vendoset në selit e vetën dhe të gjithë Shqipërinë, nga selia qëndrore, dhe i të selit e Leskovikut apo të tropojës e të malësis madhe. Qartë. Nërko, Zoti Berisha, ditën e hënë gjithashtu ka paralajmëruar për protesta një ditë kjo, kur do vi edhe presidenti i Serbisë, Zoti Vučić, si e shikoni këtë ditë? Më kujtohet që para 3 ose 4 vitesh, do më nuk jam shumë qartë, ka qenë Vučići në Tiranë. Dhe është pritur në një protest modeste, e organizuar nga Ulon Kalaja, kolegu juaj, gazetar, me një grup patriotësh që patëm kaluar në për gjithë Shqipërinë, do më anë shkuam në Gjakovë, në Shkodër, në Firë, në Pogradec, në disa rrethe kryesore të vendit, për ta denoncuar Ballkanin e Hapur, që për ne ishte inicim i Beogradit dhe loj e Edi Rames. Në atë protest nga u premtua nga Lulzim Vula, që do të cjellë shumë pjesëmarrës. Dhe mos u merë në fare, tha, me infrastrukturën, që do të cjellë unë njerëzit. Përfunduam 200 veta, midis kryesisë kuvendit Shqipërisë dhe bunkeri që është monumenti sot. E kemi pritur me 200 veta, me një protest model. Ditën e hanë, protestat do tjetë nuk do të arritë a manipuloj Lulzim Basha, do tjetë shumë e madhe, dhe do tja përgjigje qoftë Vučićit, qoftë Rames, qoftë Lulvullës. Dhe tjetë një përgjigje shumë serioze, shumë dinjitoze, shumë shqiptare. Në raportin me Serbinë shumë shqiptare, në raportin me demokracinë shumë vërtet, dëmë në raport me Partinë Demokratike, dhe në raportin me Lirinë dhe Drejtat e Njerëzit kundër Edi Rames, që do të provoj që kush është Partia Demokratike e vërtet dhe kush është Partia e Lulvulës, që sot për ironi i ka për qartë të gjitha dyrët e partive në përrethe, duke ju injektuar një lanë e cila i bënd të pahapshme për qelësin, dëmë aqeton. Nuk e di si lanë kimike dhe aqeton, që i bëndit pahapshme për... Po, votojnë në qendrat të tjera. Dhe kishte hedhe dhe vaj makinash që të bëhe rëshqiqme. Kjo ndodhe me Nishin, kjo ndodhe me gjithë. Dhe kush i organizon? I organizon Lulzim Basha me një grup të urryer që urrejnë një vetëm demokratët, por edhe gjithë njerëzit që i njohin. Da themi që kjo protestë ditës thënë është edhe një... farë mënyrën në një grusht edhe ndaj Zotit Edi Rama. Sigurisht, anunë e bera trekanqin. Trekanqin të herënës është Vučići, Rama dhe Basha. Kjo është stoli. Jo Bermudë, se Bermudë në kjo mund të këtë provuar për turizm, kjo Basha, se mund të këtë shkuar në ato trekandët ku vërtet në mes kryohet një rëzik shumë i madhë për anë jetë dhe për avionat dhe për ata, por në anë është nga vendet më të bukur e më të planetit, kjo mund të këtë shkuar me parat e korupcionit, e mund të këtë pushur atje dhe e ka pa nga largë dhe më dhe në atë që ndollë në mes të trekandët. Por unë them stolit, me tre kam që të hanën është Vučići dhe s'kemi që a i bëjmë se e kanë zhjithë Serbet, është Rama që e kanë zhjithë Basha me vetën, me Partinë Socialiste, e kanë bajtë Basha. Por ne do përpichemi më gjithdo formë që da të shmontojmë njërën këmë të stolit në mënyrë që pasaj ta kemi luftën balë për balë. Cili është skenari për ditën e hënë, si do organizohet protesta dhe kushtë? Nuk jam organizatorë. Nuk jam organizator, jam pjesëmarrës, iftoj të gjithë ata njerëz domethënë që nuk e duan këtë vend siç është, nuk e duan që Kosova të vuaj akoma pasojat e qeverisë Tiranës, që të jenë pjesëmarrës, domethënë të japin një mesazh qoftë Vučićit për qendrimin që ka ndaj Kosovës, do ta njohë Kosovën si hap të parë domosdoshëm për të vazhduar ai
Ballkan, jo perëndimor, por për të vazhduar procesi i Berlinit që vazhdon nga lart, kjo ka vazhduar nga poshtë, është një hap I parë për treguar që Edi Rama nuk e ka të lehtë. E ka të pa mundë të qojë mandatin në fond me një parti demokratike të bashkuar, me një parti që e prodhoi kuvendi I 11 dhjetorit dhe referendumi I sotëshëm, dhe për të treguar Lulzim Bashës që je pakicë ekstreme dhe skepse fshihesh mazgishtit, si mi ambasadash, për të thënë që unë nuk pranoj persona non grata, nuk pranoj njerëz që mbështesin persona non grata. Ne nuk e mbështesim Sali Berishën, ne mbështesim partinë demokratike, mbështesim lirinë dhe demokracinë brenda kësaj partie, votën e lirë dhe atë që e don çdo shqiptar sot, rrëzimin e Edi Ramës. Është cilësuar si anti-amerikane. Po tash unë sot sapo u takova me një delegat që e ka pas gjyshin burg, babën burg për anti-amerikan. Edhe vet nuk e ka moshën për qenë burg në kohë diktaturës. Tre breza që I konsiderojnë këta lloj njerëz është më anti-amerikan. Ti thua është Bislim Ahmetaj anti-amerikan, që ai presidenti I Shtetit Bashkuar të Amerikës Joseph Biden, të paktën një gjysmë more kemi ndajtur me të bashkë me Pjetër Arbnoren, kur ai ishte kryetari I Komisionit të Senatit për marrëdhëniet me jashtë, për të ndërhyrë për Kosovën. Në atë kohë, ndoshta Lulzim Basha ishte duke bërë dosje për Hagën të udhëheqësve të partisë të Lidhës Demokratike të Kosovës, të Partisë Demokratike të Kosovës. Dhe kjo është po e sigurt që I ka bërë atë dosje për t'i çuar ata në përgjigje, ndërsa Bislim Ahmetaj me Pjetër Arbnoren të ndjerin kanë qenë duke folur me Joseph Bidenin për Kosovën. Ndërkohë zoti Ahmetaj, sa rrezikon që fraksioni juaj të shpallet ilegal? Ne si jemi fraksion e shumicë. Shumica nuk mund të shpallën fraksion. Dhe Partia Demokratike me Kuvendin e 11 dhjetorit I ka paraprimë ninën fraksionit të Lulvulës. E pranojmë edhe fraksionin. Let vinë, let rrinë, let vegjetojnë, let të nxjerrin atë kokën e tyre, por jo në struktura drejtuese. Ne jemi parti konservatore dhe disa nuk ka tolerancë për disa vese të shoqërisë, domethënë që kanë partitë e majta I mbajnë. Ndërkohë juve në cilën anën e kemi pasur dhe një deklaratë tani të zotit Saljani, ndërkohë që edhe proceset në kuvendin e Partisë Demokratike vijojnë në Durrës, gjithashtu shprehu një deklaratë e tij. Nuk isha në kontakt me çfarë po thotë Saljani, por e shoh e ndjek në atje, por thashë domethënë që shoqata shprehur që kuvendi I sot është në anën e duhur të historisë në qendrimin tuaj. Po mirë, tash do mbaj ai është në anën e shoqatës. Dhe shoqata po e vazhdon aktivitetin deri në fund. Unë do t'i thoja domethënë që është shoqata bashkë me një grup të bashkëpunëtorëve të sigurimit shtetit, ka demokrat pa fund në atë vend. Ka demokrat pa fund, por demokrat do që e kanë lidh ditën e sotshme me një interes meskin, me një interes të vogël. Ne, demokratët e lirë të këtij vendi, kemi zgjedhë do Shqipërinë dhe jo një meskinitet të vogël, një portofol deputeti apo një premtim që do të jesh këtu, se ky premton 10 vetëve për një vend pune. U thotë 10 vetëve do të jeni kandidat për kryetar bashkisë në X vend, kur të bëhen zgjedhjet. Por kur të bëhen zgjedhjet, nëse ky fraksion bëhet parti, si që kanë qenë disa parti, të njërit për atyre që jemë shtetësat, që tha, unë gudzoj dhe mori 20 vota në Tiran. 20 vota në Tiran, si kandidati për një parti e fraksioni, s'paja them emrin, sepse I kam miqë, unë I kam miqë, dhe s'dua të emrin ka atë vetëm Lulzim Vula. Të tjera, dhe marrën, janë emra që për interesa meskin të vegjel, janë bashkura sa I kauze. Por, të garantoj që në asë një komun, në asë një bashki të Republikë Shqipëris, nuk do të arrinë me nëzirë asë këshëltarë, që ose vazhdojnë të jenë parti e minorancës. Partia Demokratike e Shqipëris, ajo e kuvendit të 11 dhjetorit, dhe referendumit së oqëm, garantojnë që sa po të bëhen zjedhët vendore I fitan ato. Fiton referendumi. Fiton zgjedhjet vendore. Unë po them që këta s'arrin me fituar si këshilltar. Shoqata e Lulit me Bardhën, as këshilltar në përbashki s'kan më arrit me fituar, sepse janë pakicë ekstreme. Ndërkohë, cila do të jetë fati dhe pastaj çfarë do ndodhë për ta përmbyllur gjithë të bisedë në këto zhvillime politike tani që po ndodhin pas përfundimit të votave dhe me këtë proces, si e shikoni ju përfundimisht zgjidhjen e gjithë kësaj situate kaotike që është krijuar në PD? Pas orës 17, kur do të mbyllen qenat e votimit, nëse s'ka fluks votuesish, siç duket, siç ka për shembull, siç e shihni ju në ekranet tuaja, domethënë pasi të përfundojë procesi I votimit, do të dalë rezultati dhe Këshilli për tranzicionin e Partisë Demokratike do të marrë vendimet e kohës. Vendimi i marrur është protesta e Hanës.
Vana ajo që është thirrur në orën 16 ditën e anë, është vendim i marrë. Ndërsa procedurat e rezultateve të saj janë thjesht retorik, do të dalni numrin e caktuar, do dalin zonja që po del në mënyrë ritmike dhe dita e anë do të jetë ajo ditë që ta përmenda, domethënë java në vijim do të jetë javë vendimtare për Partinë Demokratike, por edhe për fatet e demokracisë shqiptare. Qartë, zotja Meta, ishte kënaqësi që ishte me mua në studio për gjitha këto analizat dhe diskutime që bëm paralelisht me gjitha zhvillimet politike. Faleminderit ju, faleminderit Mirë, të nderuar shikues, ne përfundojmë këtu së bashku, sigurisht do transmetojmë të gjitha zhvillimet që po ndodhin qoftë në kuvendin kombëtar që mbahet në pallatin e kongreseve dhe gjithashtu dhe votimet për referendumin e zotit Berisha. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirupafsh.